Monday. Sot është dita e 4-të, është e Hane dhe është 4 November. Kështu që ne edhe sot kemi quajtur videon tonë Decorated with Me for Thanksgiving. Kështu që do të bëjmë edhe diçka të fundit, do të dekorojmë edhe diçka sot të fundit dhe nëse na del koha, na premton tomorrow e kemi Thanksgiving home tour edhe të shohim se pastaj unë kam bërë asgjë një plan për të bërë video, kështu që të shohim pit martës, mërkurës, a do të bëjmë fitë apo pakës, do të pushojmë tani se kemi bërë gjatë gjithë tetorit edhe na ndorin 5 ditë po i bjen tani me të kjo është i 4-ti, mas një njësëri 5-ti dhe pak pushim, relax, dhe pastaj vazhdojmë edhe ka fundi pinis të pestit me Thanksgiving. Kështu që të shohim edhe sot se do të dekorojmë dhe të shohim çka do të dekorojmë. Këto nuk e di akoma me dekoru alo a ju, por unë e di shumë të regu që to i kam vendosën në tërë bredhin, ashe, këto lullet që kanë qenë për fall, i vendosa dhe për Thanksgiving, përshka këse porin shumë bukur dhe ja kam vendosën, po thuaj se në tërë bredhin këto dhe porin shumë bukur. Që kjo pjesa që të porin pak si shprast, edhe kjo pjesa këtu poshtë, nëse duha t'ja vendose një top këtu, dhe që të bukur porin shumë që të të katërtat, dhe që kjo pjesa që të është e shprast, që që ndoshta e vendusim diqka, që ka une këtu lullet i kam vendus, po thoi se që të kur, une nuk kësha dit që këtu topa dhe kjo dekor këtu që është si bokër, porin qaqë bukur kombinim me këto dhe me të bërë. Kështu që shumë bukur të bëjmë nëjëherë edhe dekorin kështu. Ja po e kom vendos edhe këto këtu dhe në kam bitën që kjo me largu dhe me vendos këtu dishka tjetër, po nuk po di, kështu që shiko se bredhi si është bukur dhe që të lullin ja kom vendos. Edhe të shohim si si do t'jabë. Ja ku kom fillu disa dia jej si kur ju kom paralajmru që do t'i bëjmë këta tani e kom bëjmë me të kuqe dhe edhe këta e kom bëjmë me të kuqe, kështu që tani po presim po e bëj edhe një kështu të kuqe për nalt atje për dhomën time aty për t'i bërë edhe një të kuqe me qitë në mides, kështu që këtu pastaj pasit të tërën do t'i vendosim edhe pak të bardh, si kurse ju ka ra borë për mi dhe do t'i lojmë ashtu, kurse këta jo vetëm do t'a lojmë kështu të kuqe edhe mirë. Njëre po fillojmë jemi në mes të ditës, po i ngjyrosim e pastaj kur të tërën do t'i mshojnë edhe me të bardh për mi, kështu që jashtë kjo është e tërë. Ja, sot është i 4-ti dhe unë kam haru tani Halloween ka përfunduar, kështë që ne po e largojmë këto dhe po e vendosim këto për Thanksgiving, fall, diri në një ku të caktuar diri me të 15. Kështë që tani e kemi këto dhe largojmë këto. Ja, se si përfunduam këto, shiko se sa bukur dhe sa mirë i kemi bot, tash pak si por, me të kuqe dhe porin shumë bukur. Kurse këtu ja shiko edhe njëherë për dhemi të regu, kom shtu diqka, i kom shtu që këto dyja këtu, dhe i kom shtu edhe këto dyja këtu, i kom vendosi dhe që të topin këtu, e kom lun këtu, po do këtë si snow, taman, asi snowball, dhe e kom drejt që shtut, edhe me këtu dhe fantastike po do këtë. Ja ku e kemi edhe këto këtu, të cilën e kemi këtu dhe tani do t'a bujmë me ato dhe do t'a vjerim aty. Kështë që të shohim se si do të rinë edhe kjo.
E vetëm sa i mora këto, shiko të bukura, këto si pon pon të vogla këto, dhe dua t'i bëj për derën këto, këto dua t'i largoj dhe dua t'i bëj si snow këto, edhe dua t'i bëj si snow këto disa copa, kështu që të këqyrim janë, këto po shkruan që janë 80, 80 pisë copa kështu, dhe të shohim se si pambuk dhe të shoj me bu si snow me regullu. Ku ja kom nis me bu një djajej tjetër këtu, shiko këtu tek porta, të cilë po i vendosi këtu si snow këtu, dhe kështu të po dukon bukur mi. Tani do t'i vendosi këtu, kështu, dhe me këtu, shiko këtu, të cilat po janë, dhe me pejin këtu nga kjo këtu, kështu që të shohim apo i krym. Shiko si po dukën këtu, edhe nga kur dalin këtu. Problemi është që të që duhet mi vendos akoma kështu për me vendos, kështu që shiko se sa bukur përin kur buhen e tëra këtu. Ja ku jam këtu, edhe i po marëm piharëm që të gjallim me këto arushat e vogla që kemi marrë për Halloween, akoma kemi edhe akoma po përbëhet Halloween. Kështu që jemi duke shikuar një televizor këtu, edhe po bojnë këtu, shiko se sa interesant dhe se sa pi bojnë interesant këtu dhe këtu në dhomë poshtë dhe për atë arsye ndër prej vanë për shkak po hinë apo taj. Kemi fillu me bo edhe një dia e tjetër atje dhoma ime tek dera aty dhe po e bëjmë ato apo e bëjmë si snow dhe duhet të tregoj nesër. Nuk jam i sigurt nesër a do ta bëj Thanksgiving home tour, për shkak se në të e bëjmë edhe video tjera, kështu që të shohim se si do t'ja bëjmë. Kjo prosht, edhe e tëra sa i përket edhe kësaj video me të katërtin, kështu që shpesojmë mu t'aku edhe njësër me të pesti, nuk e di unë e kom vendus me bu Thanksgiving home tour, por më duke që nuk e di. Ta shoh me rëndë se si do ta bëj, të kthyrim akoma nuk i kam larguar gjithas gjanat, nuk kam ujit me mri, kështu që e vazhdojmë edhe njëse me të pestin, edhe me të gjashtë, të kthyrim pastaj me po vlog të Thanksgiving Home Tour, dhe të shohim se, sepse akoma nuk ka përfundu këtu, unë e kam bu edhe këtu me të bardha, shiko se si jam bu këtu me të bardha, dhe kështu që të shohim se si do t'ja bëjmë. Kështu që tomorrow shihemi përsëri. Together to ask the Lord's blessing each day.